Shpëtoi binjaket nga nëna që po i mbyste, të riut i ofrohet punë në bashki. Tre ditë më parë, tronditi opinionin publik lajmi se një nën 42 vjeçare tentoi të mbyste dy vajzat e saj binjake në një lum. Të miturat janë shpëtuar nga një njeri i cili ka parë skenën dhe e ndaloi 42 vjeçaren. Isha këtu kur pas të vinte një grua me dy fëmijë te cepi i urrës aty matan. Duke kaluar nga dal, u hodh me njëherë në lum. Një vajzë e kishte në krah, tjetrën e kapte prej flokësh dhe po tentonte të zhytej në ujë. Shkova me vrap, hoqja telefonin nga xhepi, u zhyta sepse thellësia mund të jetë mbi 3 metra. Notova dhe i hoqja nga duart një nga vajzat. Tjetrën e kishte kapur prej flokësh dhe e kishte zhytur në ujë. Arrita ta nxjerr, por kishte pirë shumë ujë lumi. I bëra frymarrje artificiale pasi e nxora dhe për fat e shpëtova. Më tej hyri një qytetar tjetër më tutje për të nxjerr gruan nga lumi. Edhe pasi doli, gruaja tentoi t'i merrte sërish fëmijët për t'i mbytur me thonjë. Njoftova më njëherë policin. Tregoi peshkatari Admir Murataj. Pasi gjesi fisnik, Admir është vlerësuar me certifikat mirënjohje nga kreu i bashkisë Fier, Armando Subashi. 30 vjeçarit i është ofruar dhe një vend pune në bashki, siç raportojnë mediat lokale.